Nga parlament dje, e kini media, ku ka thënë, ditë e moto ka thënë të bllokohet rruga. Dorëzua si ditë. As si ditë. Kena paralajmëru dje, kena thënë dje. Edhe ti nuk ke Punimet hapim rrugën. Po ti nuk ke të drejt, nuk ke të drejt më ardh. Ti s'ke të drejt më ardh këtu me i ka papirin. Ti s'ke të drejt. Nuk kena punë me të. Nuk ke të drejt, nuk ke të drejt djali, djali. Ti nuk ke të drejt me i ka makinat. Vazhdo, deri para. Ti nuk ke të drejt djali. Hajde, jau! Ta prej Ti nuk ke të drejt, ti s'ke të drejt me ka makinat këtu. Nuk do të bëhet. Kjo tokë do të mbrohet. Avash. De, hajde këtu, mos atë. Prita. Pronton. Pronton të më ashtu me bani si njofte. Po vjen ku duhesh më. Jo ka bërë. Jo, jo. Vazhdoj. Hapi minut. U lutëm tanë popull shqiptar, tanë ministrisë, Edi Ramës, Bashkim Ulës, se ne po na ofendojnë. Qyre ku i kam... I më në Ose për më donë, ose që, unë jam para, ishte kanë bësem para, ose për. Nuk ka kam ofendu, ose ti, jena vëllezër, jena shumë. Asë se mjesni, unë jam tokë gjyshit, ma ka në gjyshit. Nuk jam të të fëndu e zë, s'kam të me zë. Unë vi me ju ku duhet. Unë në franga, pa fol 2 minuta, nuk kem nën media në botë. Pa fol 2 minuta. I sekond më po. Po i sekond më të lutem unë. Po të lutem o vlla, o shok, o motër, o mik, o dashamir, çfarë duhesh? Po më lej minut, lej minut. Po s'kam ka vras, s'kam vras, as për se. Në mediat tonë e Shqipërisë, i baj rixha, popull shqiptar, edhe tonë shpi këtë tokë, qa ka bëhet në tokë të rrjollit, nuk është bë kun as nuk do të bëhet. Kjo tokë do të mbrohet në njërën kategori. Mani më që doni. Doli punë me gazetar, doli punë me gazetar. Apo do na kap tash pa gazetar. Ha çfarë burri se. Ku do jek uniformën burri lollu një je. Ha, mos na drell kryet he burr të si pra kësali. Të zirë një armë, Po, he, në no, punën no, e no, lirshëm. Është i shefi. E. Zirë më thuj na vritni neve Dumi tonë, me keni burra më rahat. të fortë se na. Kryeni punë sot më me ne. Po mos na, do mos. Edhe leni këtë punë. Do këto. Burrit hap kujtuar se burgu s'ka mo. Kena do me Po dali zoti për vetën, jena. Alvin dy shqiptarë në tokë tonë. Për ne mos e vrapën nga si. Kap na qatë e Haram të shtëpia. Cilat hapen, tonë para. Hall më fort na se ti. Burg ose tokë, i tu tokë tonë, parë Vini me përfaqësues, ato përfaqësues kjo firma ka kanë Me bërë mirë. numër me apo kështu me pa tani ty po ju. Vini me të merr në vesh. Shikoj ke më zef, merre që men më zef. Merre më që men më vlla. Po E çka? ndjek, merre që men më zemër. Merre që men. Ose ky do të mbjen mu cigare men atje. Po bini përfaqësues shtetit. E din ti ku do të mbjen resh. E kanë Jo, të jo, gjyshin, dorava. Po na tani se kanë na një tokën tonë. Merre më.